Familjarët e Aida Çajkës bëjnë përgjegjës për vdekjen e vajzës së tyre dhe foshnjës, një pjesë të personelit mjekësor. Ne pasojnë e këtij gabimi që është bërë, nuk e ndryshojmë dot. Ajo që ne mund të bëjmë është që ky gabim në të ardhmen pas përsëritet, që vëllezër të tjerë të mos shoqërojnë mbesa e motër njëkohësisht në një varr, që burrit mos kthehet diku një burr mos kthehet nga Italia dhe të mos gjejë nusen e vet, fëmin e vet mos ta gjejë në shtëpi. Bashkëshorti Aidës tregon momentin kur u njoftua që kishte humbur dy pjesëtar të familjes. Është me vllaj. Jo, është Aida, është në spital, në gjenë tron, faktikisht për om fëmin. Kur mas një ore, thot se vdish. Fatjon Omuri, vllaj Aidës tregon për ABC News kronologjinë e ngjarjeve. Gjithçka fillon në rreth orës 11 të mbrëmjes të datës 16 shtator, kur Fationi merr një telefonat. Motra ime është transportuar në spital nga familjarët e vet, domethënë, nga ora 9:30 e darkës. Okay. Mua më kanë marrë në telefon nga ora 11:30 e darkës, duke më thënë që shiko, ne kemi mbaruar tek ginekologjiku dhe duhet të paraqitesh tek QSUT-ja. Në qendrën spitalore universitare Aidës i bëjnë analizë dhe një ekografi për zemrën. Mjekët e kësaj qendre spitalore vendosin ta dërgojnë Aidën tek Spitali Sanatoriumit, pasi dyshojnë se ajo ka probleme në mushkëri. Por me të dal nga urgjenca e QSUT-s, Fationi tregon pritjen që ju bëri shoferi i ambulancës. Shkojmë tek një ambulancë, na vjen një njerëz fodull që në një ambulancë universitare, na vjen ambulanca, një njerëz fodull, një njerëz që në një ambulancë të mbushur me oksigjen dhe siç ta shpjegova për çfarë përdoret oksigjeni më parë për të prerë kohën, i them, zotëri, ke një grua shtatë zënë, në një ambulancë plot me oksigjen, fike cigaren. Çka ke aty? Nuk po ta hedh në sy motrës tënde. Sa po mbërin tek sanatoriumi, familjarët e Aidës përballen me një tjetër pyetje që nuk din t'i japin përgjigje. Na gjeni parë ishte, çfarë doni këtu? Ato e panë që ishte shtatzën, ishte evidente që ishte shtatzën, e kupton? Kishte mbaruar ditët e veta që me datë 10. Domethënë, i kishte kaluar 9 muajshin, domethënë. Që me datë 10. Çfarë doni ju këtu? Thanë, kjo nuk është për ne çfarë bëjmë? Pas disa konsultave dhe analizave të tjera që i bëhen Aidës tek sanatoriumi, mjekët e këtij spitali vendosin ta rikthejnë tek materniteti Koçogloxheni, tashmë me një diagnozë pothuajse të mirë përcaktuar. Rreth orës 4 të mëngjesit pas kalvarësh të shumta në disa spitale, familjarët e Aidës duhet kalojnë edhe një tjetër pengesë. Kërkuam oksigjenin që ne ta nxjerrnim nga ambulanca, ta vinin në barrel për ta futur. Oksigjeni nuk ishte i pranishëm, thonë nuk ka oksigjen. Por nuk përfundon këtu. Fationi përballet me njërin prej mjekëve që tashmë është ndaluar nga policia, i cili i komunikon se nuk di të lexojë ekografin. Ti më the që ke bërë një ekografi kur ishim poshtë. Pse nuk e bënte tani? Për të parë se ka hemorragji ose jo? Si ta bëj? Më tha që nuk jam i aftë që ta shikoj në detaje ekografin. Në maternitetin Koçogloxheni mbërin dhe mjekë të tjerë. Më në fund Aida futet në sallën e operimit. Më informuan që kanë konstatuar që fëmia është i vdekur dhe që ka një hemorragji të brendshme. Më kërkuan lejen për të bërë operim, domethënë motrën. I pyetan nëse motra ishte paraqitur në spital në orën 9:30 të darkës me fëmin e vdekur ose të gjallë, siç duhet ta tregonte ekografia që duhet të kishin bërë. Dhe më thanë këtë nuk e dim Fation, të mos ndalojmë te kjo, le shpëtojmë të madhen se i vogli iku. Pasi mjekët i komunikuan se mbesa e tij kishte ndëruar jetë, Fationi qëndron në derën e spitalit në pritje të një përgjigje pozitive mbi shëndetin e motrës së tij. Por në këtë momente, fillon një tjetër kalvar për Fationin. Kalojnë as 5 minuta dhe unë shikoj që bëjnë lëviz dhe një masajji kardiak. Shkova për t'i trokitur. I rajë gjamit, me qëllimin për t'i rënë dhe jo për t'a thyer. Gjami u thye, nuk kalojnë 5 minuta, vjen policia. Pas të erën, dy djemë dhe më morën. Ju thash, mos më kapni për krau, sepse nuk ka nevojë vi vetë, por më lini amanën e hatë, sepse kam motrën që po më vdes aty. Do të paraqitem vetë në spital më vonë. Më lini ta marr vesh çfarë po ndodh. Jo, tha, ne kemi punën tonë. Gjatorëve në komisariat, të afërmit pyesin Fationin se ç'bëhet me Aidën dhe vajzën e saj. Më shoqëruan në polici, ne kemi pritur për gati 2 orë që të vinte oficeri për të bërë deponimin, që unë të bëja deklaratën çfarë ndodhi. Ndërkohë unë nuk di asgjë. Ndërkohë unë kisha një vëlla, një kunat në Itali që më merrnin telefon dhe më thonin ç'a po bëhet. Kisha maman dhe baban që janë 80 vjeç nga shtëpia që më thonin ç'a po ndodh. Kisha motrën që kisha lajmëruar që po vinte tek spitali dhe merr telefon dhe çfarë po ndodh. Dhe e di çaj u thoja? Nuk e di se janë përjashtë, s'ma lëm akoma fund brenda. Në fund ai drejton një pyetje ministrit të shëndetësisë. Nuk pranoj që një ministër shëndetësie të më thotë që sistemi ka funksionuar. Po si e kupton ka ky ministër që sistemi funksionoi? Po nga e pa ndërkohë që po fliste gjum.
E mban mend atë filmin e vjetër që thoshte në emër të popullit ja arrestuar. E i than, po ku e pyetën mor popullin, rosh duhet të natës populli po flet gjumë.